Më rëndë s'kena pa mo. Më keq, nuk e di. Unë kam qenë ul kafet aty. Kanë qenë ul llogaritën nga goma aty, i ka çu, i ka plas atje. Situatë më të keqe mo s'kena pa. Po dhe nuk, të thonë drejtën, me shpejtësi nuk e pash, veç i kam pa valla ku ka kërcit që i ka marrë zvarra, më thënë. Ore, një pyetje, a ecin me shpejtësi shoferët në këtë rrugë? Pa dhe ecin shumë. Sidomos tani unë jam i ri vetë, po shoh mas dite shumë ca janë edhe të lagjes pa patenta, o kokën plumi, hajtë se. Domethënë mos je e Shumë, shumë vallaj, shumë vallaj. Ecin. Si të tërbuar ecin njerëzit këtu në rrugë, që po bëhet rruga këtu gjak dynjaje për ditë e për natë. Na mojmë qafë fëmijët e shkret. Qa faj ka i shkret? Me gjak ngri. Po, mo, njëri është komshi këtu, tjetri komshi këtu. Të lagjës i kemi rritur në thelmishi të vegjël. Jo, dy ishin çun halle, çun daje. Po, këte këtu jo, e kemi komshi thjesht. Nuk e di tjetër, nuk e di. Njëri ka shpëtuar. Tre, njëri është Tiran, dy kanë vdekur, i katri ka shpëtuar, tha, nuk e di. O, Zot, nuk e durojmë dot. Çfarë apeli keni për 10 rregull. 10 rregull. Çfarë apeli? Kanë dalë sheshit çdo gjë. Apelin e kemi. Policia e shtetit të veproj si duhet, të shtoj forcat e rrugëve, se po vriten, kalojnë makina tu mbi 160 km në orë. Është tmerr, kemi frikë, motorat të natën nuk pushojnë. Ku janë fëmijët tanë janë pasigurt. Si që gjetën këta sot në rrotat e makinave të mund gjetën çdo fëmijë. Jemi shumë të tronditur. Edhe të mëdhenjt, edhe të mëdhenjt, është tmerr. Këtu është drogë, këtu pin drogë. Policia e shtetit, ku është, këtu pin drogë, këtu bie rruga era drogë. Bie rruga era drogë, ku ka policia e shtetit? Vdiq të babaj, vdiq fëmijë. Po të merojmë, kemi mall, kemi frikë të kalojmë. Ku ka prindrit? Po i ka në Itali, më ky. Marrë vesh situatën? Po, e jema e mori, po jati nuk e di, e ka marrë vesh apo jo. Nuk e di, e ka marrë vesh jati. Këtej në Shqipëri? E di, më thonë që është nisur, po nuk e di. Ja tjerë viktima? Ja ku i ka xhaxhallarët, ja ku e ka xhaxhan. Ja dy xhaxhallarët e këtit këtu. Dy xhaxhallarët, merri këta në intervistë, flasim. Kam bërtit. Kam bërtit me të madhe që Zotëri, a ishte e rëndë kjo situatë? Që situata, situata ka maru njerëzimi, si kanë qenë tërë të orat, fëmija të lës, e, keni, e ka thu makina, ka kapi, ka hedhë ti poft. Ku është shteti i dreshit, s'ko shtet, s'ko dresh këto. Lat nam, lat. Jeni këtë me shësajnë, vështë me hedhë për toket. Këtë vjeni, për që vjeni për shësajnë, si na kush për këto, jena kush për robin. Lat nam, lat, të hongët dresh, më shito.